Vetëm ta komentojmë atë, do doja të mbyllja zyrtarisht televotimin. Ju e dini, televotimi ka qenë i hapur që të premten e kaluar, jeni të gjithë të nominuar, keni qenë kështu për disa ditë, si pasoj e thyërjes së rregullave, që ju i dini, dhe njëri prej jush sonte lë shtëpinë e Big Brother VIP. Ndërkohë, tani do të shohim së bashku një klip i cili përmbledh disa nga momentet kryesore të përplasjes, ndoshta më të madhe që nga fillimi i këtij Big Brother. Kam fjalën për përplasjen mes Ilirit dhe Donalit. E shohim dhe komentojmë së bashku pastaj. Thjesht jam lodhë, shumë. Po është provë, vlaj, dhe lodhesh. Po, po në mënë. Ti po lodhe dhe leje dhe mund ta lesh. Jo, jo, do të rështë në plakot dhe në fundë për gjithë, për special. Po atër mos folë, se ke një orë që fletë dhe në më kejtë. Dhe gjoj këtu më bra. Po s'ke drejtë lasë. Gjithë po flisnin. Liriu kap me faktin që a ka mundësi të mos flasësh, ndërkohë që ne po bëjmë këtë provën, unë dua qetësinë në sallë. Pse kam paguar lekët unë? Po jo, s'ke paguar lekët. Unë s'kam paguar ditë për balet me ty. Ti je këtu për të realizuar një diçka me gjithë tjerët. Don, s'don. Dhe diku do ta tregoj vllajët e dukat. Të martën. S'po flas vetëm unë. Po je shumë ironik apo ti thotë? Jam ironik me ty? Po, shumë, jashtëzakonisht. Diskutova për ty? Unë po bëj një gjë. Me gjithë ju bashkë. Je vetë. Do të kapesh. Do të kapesh. Do të kapesh. Po jo, më duhet të kapesh. Je personi i fundit që unë dua të flas këtu brenda. Po, prandaj më flas. Do të ikë fare flak. Po jo. Po se vazhdoni vetëm, vazhdo. Vazhdo. Profe, kam dhënë lekë profesor. Po mos tregom më mos solo, profe. Mos ma tregom më mos solo. Po mos, se nuk ndalon dot. Nuk ndalon dot. Nuk kam plako, do nga vazhdojsh, nuk ndalon do të flasë, o, bad boy, o, bad boy. Një herë shaka, dy herë shaka, pas e këthet një ironi, nuk duk më shaka. O, ka një orë që bërë gërë gërë gërë. Do flasë të qatë të dua unë, o, i mas, do flasë qatë të dua unë. Po, qatë duash, po, qatë të dua unë, plako, po, s'kam lidi me ty. Disiplina jo dhe artistike, dhe qatë një gjithë po flasë, dhe ti do të kapesh me mua, dhe mua më pëlqen që ti do të kapesh me mua. Dhe aje ka një mungesë të theksume të respektet ndaj njerëzve që janë matë mlaj se aje. Ti bën ironi gjatë gjithë. Me ty, me ty, me ty, me ty, me ty, nuk e respekt për asë një nga kumë. Nuk e që do një orë që ditë në rrë, o një orë që ditë në rrë. Shërojim ato vetëm, të jutë në donën gjithve, të donën gjithë kohës. A ka mundësi mos me komentu mo, pjeni ka i cigare që të thëjni që të gjendit që të univet. Bol, stop! Psikopat zemrar, psikopat e rrë, diskutohen me kemi sos pëse duke është të keshë. Ka më më edukatën e një një pacik? Êshtë jashtë zakonisht gricës, tendencios, provokues. Edhe unë du që të sjella, e, po kam 2 orë që të gjoj, 2 orë, nuk e mbaj do të më. Ata ku fëshu me të dunë? Po jo pra, ka 2 orë që të gjoj, 2 orë, 2 orë. Vla, koma vazhdo të të flasë. Nuk dua të dëgjoj. Dua o të flasë si të ndalë është si mështë. Po nuk flasë kur bëhet një punë. Po kur bëhet një punë. Ka drejtë të time. Po kur bëhet një punë. Jo, kur bëhet një punë. Lider që ka ndore, të të atem se dua të atem. Kur bëhet një punë, nuk e të rejtë. Jo, pa tjesë. Po tjesë ajo mos flasë më. Më shumë më plako. A ju lëret dhe ajo ofendohë më sëma. A i bëndë dhullë psikike. Bëndë e What the... Po bollore, bollore, bollore... Po ero! Me tonë të jersh zakonshme, të jersh zakonshme, dhe nuk mundem kurse si ti krahasoj tonin e Ilirit me tonin e Donaldit. Toni i Donaldit ishte stratosferë. Prif, prif, prif! Qo se unë jam shahist, je David! O shahist, shahist, po e të gjithë! Po e të gjithë! Po e të gjithë! Po e të gjithë! Po e të kërkoj e falje të gjithë! Së komenton më të lutëm. Gjanat personale që i kanë pëndikujnë të gjithë masa e tjertë. Thonë drejten për mene që veç bjën të e bo ma shumë për vëmendja. Tige! Se do kisha mundësi të kapesha me ty, do kapesha që në gjithë. Ti është ti, nuk e cip, plako. Pa, pa. Nuk e cip, zëmërin. Po, Igar. Zero. Po, Igar e se e skandal. Igar e se e skandal. Jamu skandali. Si njeri, si qdo gjë. Ore dhe tjera, rusi, rokle. Mos ma trego mu se rjetë sa provash me njerëzi, do kle. Me është bërë stres tani. Ti nga të bëjmë kokën. Po, plako për qa duar, ti është e mbjë. Ky është njeri me edukatë, sepse të gjithë po e vuaj për e teje. Kjo është loj për njerëz me nërë. Po, durim, ka lidhë, për njerëzit e forta dhe mos ka të regonë mua. Po, jo se ti po agravojë. Ti merësh vetëm me njerëzit e dobe të brëna. Atëherë, ne të gjithë kemi parë se si ka filluar, po doja t'ju pyes juve, si filloi Ilir? Atëherë,
shumë shkurt, unë s'doja të bëja komente më për këtë pjesë, unë merë me këtë zanat. Edhe më vjen keq edhe Psikledi që merët edhe me performime, me sfilata, me tjere tjere, dhe ma ka konfirmuar vetë të gjë që kur ka të bëj me profesionist, ose jo profesionist, gjëja që duhet sundoj në një ambjent pune është disiplina. Në vjallë qdo gjë, nisë nga këtu. Gjërat e tjera shkojnë e vinë. Dhe rëndësi ka rezultati final, a i që dhamë sot. Kështu që nga këto videot mendoj del shumë qartë klipi, ishte shumë i qartë. Unë s'kam që ati komentoj një gjë, asë gjëje tjetër. Kush foli, foli, kush përdori epitete, i përdori. Bravo i qoftë, s'kam si komentoj tjetër. Donald? Jo, më shumë se sa komendu, mendoj se Iline duhet të analizojnë për këtë, sepse okej, ne kemi shuar ato probleme me sinit tjetëri, kanë kaluar dy ditë shumë të mira, po mendoj se me Arditi një, me Fifin 2, duhet të asaroj dhe juve, për dërsa keni thënë moshën, që moshën është të vetë nga Iliri, që këtu moshat janë të barabarta, që dhe ti ta digjosh. E ke thënë Iliri, po apo jo? Moshat janë barabarta, po flasim për budalliqe. Po, për... Po, kur jemi në një ambjent pune, ka një eri që drejton, ka një eri që digjon. A mund, oke, jo më baro, se s'dua që të dalë prapë dhe të... Jo, më që të nuk bërë asë edhe një lojgje tendencioze, kam bërë me Angelin dhe me Semi dhe me Ariolën, nuk e di me Beatrixin, po bëja shaka mbi vetën time, mbi Semin, po thoshim që harojmë të gjitha gjyra që kemi mësuar në balet, sepse unë duat gjatë gjithë kohës të pak në për vetën time të afus të brënda kësaj shpije në gjithë të presion të matë që unë nuk jam mësuar jashtë, dhe në gjithë të trysnit i fus vetës disa nota humori, për vetën time. Se kur qesh, qesh, se kur nuk qesh, unë se kam problem, unë e bëj për vetën time atë gjënë. Dhe të gjithë po flisnin aty, të gjithë po qeshtim, unë e kam parë me sytë e mikë të gjithë, dhe kur shdo që të thot, unë atë gjënë që kam parë, dhe nuk më duhet që të jam bushë më vetë.